Ja, ku jemi sërish së bashku, këtë herë në rubrikën Opinion, me ne në studio është zoti Kreshnik Çollaku, kreu i Departamentit të Politikës së Jashtme në Partinë Demokratike. Përshëndetje, mirë se vini në News 24. Faleminderit. Në një vit të mbar, është komunikimi ynë i parë për këtë vit të ri, në fakt. Flasim për rastin Aradina e zoti Çollaku. Arrestimi i tij që shoqërua me një sër reagimesh që kaluan fakt për te, thjesht dhe vetëm Kosovës dhe Serbisë, ka pasur reagime edhe nga titullar të lartë të vendit ton, ka qenë edhe ministri i jashtëm Ditmir Bushati që ka dhënë sot një opinion lidhur me këtë rast. Si e cilësoni ju këtë reagim që ka bërë shteti shqiptar, apo luan kartat e dura, mund të bëjmë më shumë se kaq? Reagimet e le ta quajmë Tiranës zyrtare, sepse në fakt qeveria shqiptare reagoi 24 orë pasi reaguam ne si opozitë, si Partia Demokratike. Pra 24 orë e parë mbas ngjarjes, Tirana zyrtare, qeveria, kryeministri, ministri i jashtëm heshtën. Megjithatë, ndonjëherë thuhet më mirë vonë se kur, por ndonjëherë vonë është sikur të mos kesh reaguar fare. Un kam patur edhe një replik në mjetë rrjetet sociale dhe me deklaratën e kryeministrit, por më sot vura re të njëjtën në problematik që vija re në deklarimin e zotit Rama, por dhe të ripërsëritur tek qëndrimi i zotit Bushati sot, ka lëshuar një intervistë. Dhe po them jo zotit Bushati, po them ministrit jashtëm të Shqipërisë. Dhe në retorikën, dhe në qasjen që Rama pati ka shirë rastit Haradinaj, dhe në qëfar sot Bushati, ministri jashtëm ka deklaruar, ka dy akse kryesore. E para, promovohet kjo pjesa patriotike, folklorike, çlirimtarët, lavdet, se ne kemi bërë. Dhe e dyta, ka një element i cili unë mendoj që është jashtëzakonisht naiv të përdoret dhe shumë i gabueshëm në rast se do ta vazhdojmë ta nxisim. Duket se herë but, po herë dhe ashpër, akuzohet si shkaktare kësaj situate BE dhe sjellja e BE-s kundra Kosovës, dy standardet e gjitha mëna. Sigurisht sjellja e BE-s kërsi Kosovës apo Ballkanit apo shqiptare mund të jetë temë diskutimi, mund të jetë temë debati, ka opinione, vërtet ka momente ku BE duhet kishte qenë më e qartë dhe më aktive në Ballkan, por në fund të fundit nuk mundet për situatën e krijuar të hedhësh fajin BE-s. Dhe kur nga kryeministri i vendit, nga ministri jashtëm shkaktare kësaj situate në rreshta akuzohet BE, imagjinoni që ushtria, populli poshtë, njerëzit e irrituar, po dhe të pa informuar, e shpartalojnë në gjithë situatën, pra shkatrojnë kur generali thonë këput një gjithë dhe ushtria rafshon gjithë pyllin. Dhe kjo e duke prodhuar një histeri kolektive në vënd, fillojnë ato vargjet e fishtës kundra BE-s o Evropë, të ashtu, kjo kryon një klime e cila është një dhurat naive që po ja japim, por shumë e madhe për lojën serbe të mbështetur dhe absolutisht prezente dhe me ato ruse në Ballkan. Çfarë është synimi i madhor i ngjarjes që po krijohen, që po provokohet në disa sektor faktori shqiptar në Ballkan dhe rasti Radina është pika më e nxehtë. Përfitimi i madh i lojës serbe-ruse në Ballkan është çfarë? Armiqësimi i shqiptarëve me Perëndimin. Zhgënjimi nga Perëndimi, armiqësimi me Perëndimin kundra Evropës, kanë filluar tani edhe me Amerikën, një pjesë kundra një pjesë pro. Pra kjo është një dhuratë shumë e madhe për lojën serbo-ruse në Ballkan, sepse ju heq shqiptarëve atë çfarë është absolutisht mbështetja dhe garantusja kryesore. Këta shqiptarët unë e kuptoj sensibilitetin dhe absolutisht shumë e ndjeshëm rasti i Radinajt. Dhe e keqja nuk ka ardhur akoma, keqja do të ishte një ekstradim i Radinajt në Serbi, ajo do të ishte kulmi të keqes. Por e kuptoj emocionin, por të gjithë shqiptarëve që janë kohën e Evropës, dakord Francës e Gjermanisë e merat, por a e dini më njerës që në rast pa mbështetjen e Shtetet Bashkuara dhe pa Bashkimin Evropian, por nuk do të garantohet sot që flasim, integriteti territorial i Kosovës. Do të kishit merreshim me ushtrinë serbe, me tanket serbe, po pse jo edhe me fuqinë ruse. Prandaj duhet të ecim shumë avash në qasjen dhe në evidentimin e shkaktarëve të kësaj situate. Dhe përgjegjësia e madhe e ministrit të jashtëm të Shqipërisë, e kryeministrit të Shqipërisë, është që nuk vendosin pikën ku duhet, nuk përdorin mjetet që kanë dispozicion për ta zhbllokuar në një farë mënyrë sa mundet situatën, por fajsojnë BE. Duhet krijuar një histerik, një histerik Shqipëria. Kjo është kërkesa e Shqipërisë. Serbia e ka depozituar në Interpol dhe një gjykatë franceze vendosi ndryshe nga shkaktarët. Pra, sjellja e gjykatës franceze dhe sjellja është një sjellje, themi, shumë e ftohtë. Jo dashamirëse, por në fund-fundit po t'jo kërkosh, të shiko kam zbatuar një procedurë ndërkombëtare derisa është letra. Ka një armë
ka një armë të cilën ne mund të kundërpërgjigjemi Serbisë. Dhe kur themi ne, këtë nuk mund ta bëj Kosova. Më lejo të bëj edhe një mbrapa, dhe një kritik të dytë kisha shumë të rënd me zotin Bushati sot. Nuk mundet ministri i jashtëm i Shqipërisë të nxis në përreshta tërheqjen e Kosovës nga dialogu me Serbinë. Në rast se ka një përfitim të madh Serbia, për çfarë po ndodh në Ballkan, është që të dalë Serbia nuk e do dialogun me Kosovën. Kosovës i duhet mbyllja procesit të normalizimit marrëdhënieve për dialogut me Serbinë, sepse mbështetet dhe është në avantazh duke mbështetur nga SBA dhe BE. Serbia nuk i duhet dhe nuk e do dialogun, por Serbia në këtë mënyrë dhe unë mendoj që gjeneza e ndalimit të Haradinet është provokuar palën kosovare të tërhiqen nga bisedimet dhe në këtë formë Serbisi i hiqet i vetmi presion ndërkombëtar nga BE për një projekt të madh që paralizon në Mitrovicë dhe ku prapë në mënyrë fatale qeveria tiranësisht. Mitrovica po ndahet. Në Mitrovicë po ndërtohet një mur sipas kufive etnik ndarjes serb dhe kosovar, edhe shqiptar. Tirana zyrtare ka 2 muaj që hesht, nuk gjeni një fjali të kryeministit të Shqipërisë, ministrit të jashtëm në raport me të çfarë ndodh në Kosovë. I vetmi element që mund ta rrëzojë murin Mitrovicë është presioni i BE-s edhe i SBA-s. Por kjo bëhet nëpërmjet dialogut. Pra në rastin që serbët arrin të provokojnë shqiptarët, të tërhiqen nga dialogu, duke lënë dhe fajin e prishtë të procesi, serbët luajnë me duar krejt lira. Vazhdon procesi i murit në Mitrovicë. Ngjarjet e mëdha ndërkombëtare janë të tilla që me një riaktivizim të diplomacisë fort ruse, diplomacia e faktit kryer do të detyrohen edhe miqtan apo një administratë re SBA apo dhe BE-ja me shumë probleme. Do të ndodhen para një fakti të kryer dhe ja ku jemi në realizimin e madh të lojës serbo-ruse ndarjes së Kosovës. Ktu po luhet ndarja e Kosovës edhe me rastin e Haradinat. Çfarë mund bëj Tirana? Po Tirana mund bëj shumë. Në radhë të parë Tirana duhet kuptojë që duhet të ndryshojë qasjen qarshisë serbisë. Kemi një vit që ja e paralajmërojmë për kurtin ku po e fut Serbia, për naivitetin e asaj atij ekzagjerimi në raport me Vučić, jo vetëm ne si opozitë Tiranë, por këtë shqetësim e kanë shprehur edhe qeveria e Kosovës, ministri i jashtëm më radh, pra Tirana në mënyrë të menjëhershme duhet të ndrojë kursin e qasjes me Serbinë. Këtë mund ta bëj Tirana, këtë nuk mund ta bëj Kosova. Ka dhe një armë tjetër shumë fort diplomatike, po e thotë më falni për zgjatjen. Po, jo. Serbia është pjesë e procesit të Berlinit. Serbia është pjesë në rrugën e integrimit serbisë dhe sigurisht Serbia është e interesuar të ndërtohet në BE, luan me kartën e një aktori rajonal, bashkëpunus, miqësor dhe afrimi me Tiranën është përdorur shumë mirë nga diplomacia serbe si një bonus për të paraqitur Serbinë një vend normal, një vend që nuk ka probleme me shqiptarët, ka probleme me sa aty në Kosovë, sepse s'meren vesh, por jo, me shqiptarët meren vesh, kanë projektet për bashkë ta, takojnë kryeministrat, janë bërë miq, pinë raki, këndojnë serenata, shkojnë dhe në projekte rajonale. Dhe një ndër projektet e mëdhaja të vetë në baset përfituar nga Shqipëria në raport me Serbinë, në kuadrin e Berlinit është një projekt për qendra trinore, pra për ta bërë Serbinë pjesë të projekteve rajonale. Kjo nuk ka ndonjë përfitim material në kuptimin e madh as për Shqipërinë dhe as për Serbinë, por ka një përfitim të madh diplomatik për Serbinë duke paraqitur një vend normal që mund të komunikojë me fqinjen në mënyrë normale. Në gjykimin tim dhe po e bëj para jush një propozim. Tirana duhet të pezullojë, duhet të çojë drejt nivelit 0, nuk po them 0, por shumë pak mbi 0 komunikimin marrëdhënie diplomatike me Serbinë derisa Serbia të tërheq fletareset kur ka shi ushtarve apo luftëtarve të UÇK-s në Kosovë. E dyta, duhet të pezulloj, jo të tërhiqet, nga projektet, çdo projekt bashkëpunimi rajonal, në rajonal me Serbinë, derisa këto fletarese të tërhiqen. Dhe po ju them, kjo Tirana nuk është në një qasje ekstreme. Shumë më ekstrem se Tirana sillen ka shi serbisë kroatët. A ju kujtohet rasti që për Krishtlindjet presidentja kroate kërkoi falje publike pse u kishte qerasur fëmijët me ca çokollata të prodhuara në Serbi. Pra, Tirana në këtë veprimtari, në këtë presion diplomatik ka shi serbisë, nuk është e vetme në Ballkan. Është Kroacia që është pothuajse në të njëjtin nivel. Atëherë Tirana nuk ka pse bën një qasje naive, apo të pa kuptim me situatën e krijuar. Dhe unë mendoj që në rast se presioni diplomatik i Tiranës, krahas i Serbisë, me këto mjete diplomatike, ekzekutohet në mënyrë aktive, pra duke lënë deklaratave nga Facebooku apo në një letre, sepse pash edhe kryeparlamentarin sot Meta e përshëndes, por nuk besoj që ka ndonjë efekt, do të ketë ndonjë efekt letra e Metës. Tirana ka, pra Tirana, Ministria e Jashtme, Diplomacia Shqiptare ka një mënyrë direkte për ta ekspozuar siç është Serbinë, jo keq, pra siç është
ka shi BE-s dhe procesit të Berlinit. Shumë i rëndësishëm për Serbin për integrimin në BE. E kundërta të nxisësh Kosovën, që dilni nga negociatat, apo të nxisësh opinionin patriotik shqiptar që fajna ka Evropa kjo e motit e këtë merat, është totalisht, më falni ta them shprehen, një idioti, ose është një vërimtari e qëllim të cila dëmton interesin kombëtar në mënyrë direkte. Njën shumë i perë në këtë. Me gjitha të ju si e parashikoni që do të shkojnë gjërat mes Serbisë dhe Kosovës, mes Prishtinës dhe Beogradit. Dhe pasu parasysh që edhe kjo e acaron, por është në pritje edhe krijimi i asociacionit komunave serbe. Serbia është në situatë zgjedhore e të gjitha me rëndë. Shikoni, unë sot kam ndjekur ka reagime shumë të mira nga Bashkimi Evropian. Mogherini, europarlamentar me radhë, kanë patur qëndrim shumë të mirë, kanë konsideruar politik dhe provokues ndaj dialogut. Pra, praktikisht edhe BE-ja ke perceptuar ku luhet loja serbe. Në radhë të parë, Kosova nuk duhet të rriqet, edhe me kushtet, edhe me sakrificën e madhe, lidershipi politik në këto raste dallohet. Nuk mund të gjykoj lidershipi politik në Kosovë me emocionin e njerëzve, popullit thjesht, i cili nuk është detyruar të ketë gjithë informacionin e plotë në situatën. Pra, në rast se Kosova tërhiqet nga bisedimet, i jep një avantazh Serbisë, ndonëse kjo është loja serbe. Kosova duhet të shtojë presionin lidhur me çështjen e murit ndarës në Mitrovicë. Ktu qëndron gjithë thelbi i krizës dhe gjithë kjo strategji aty luhet. Nga ana tjetër, Tirana zyrtare duhet të jetë komplementare me Kosovën. Pra, çfarë presion të cilin Kosova formalisht duhet jetë kujdesshme në hapat që jec, Tirana nuk ka kufizimet që ka Kosova për të shtuar presion diplomatik kundra Serbisë dhe në marrëdhënie të drejtë për drejtë, po dhe në raport me proceset e integrimit në Ballkan. Tirana zyrtare duhet të shtojë komunikimin dhe unë në informacionat që kam është jashtëzakonisht i ftohtë dhe kjo vlen për kritik me vendet mike dhe aleate NATO-s në Ballkan. Dhe këtu e kanë një specifike me Kroacinë. Niveli i komunikimit është jashtëzakonisht i reduktuar. Ndërkohë që Kroacia në raport edhe në drejtimin e një presidenti të re, jashtëzakonisht dallohet për një sens pro shqiptar, pro Kosovës, pro pavarësisë, ka lobuar më shëtur fort. Pra jemi shumë gjashtë në qëndrime. Aleatët duan kërkuar ata të vërtetë. Pra Tirana mund të aktivizohet në këto 2-3 kanale. Dhe absolutisht pasaj detyra që unë mendoj nuk është vetëm e Tiranës zyrtare, dhe këtu nuk po e trajtoj si opozita me qeverim, por si shqiptar. Dhe unë kam një apel çdo shqiptari, të majtë, djathtë në qeveri, në opozitë, kudo ku jetojnë, ne duhet të rikonceptojmë dhe duhet të riaktivizojmë forcën lobuse me administratën e re që do t'instalohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Lobby ynë shqiptar në Amerikë duhet me energji të shtuara të shtoj lobimin, informimin, familiarizimin e zyrtarëve të rritë të administratës Trump me problemet dhe problematikat shqiptare. Për një rastësi historike, mund të ndodhë që ta njerës që vinë të tyra kyqe, mund mos kena të njohje me situatën në Balkan, apo me historinë e situatëve në Balkan, dhe ka nevoj emergjente të lobohet, të paraqiten fakte, të tregohet që është historia, që të mos ndodhemi në situatat të pa këndshme. Tjeni sigur që nga nga tjetër lobby serb apo anti-shqiptar edhe në SBA e dini të gjithë kanë mundësi të lobojnë, nuk po humbasin dhe nuk do të humbasin në kohë. Ndërko, në Balkan, duhet patur shumë kujdes, kemi një përpjekje serbe, por me shtetur ruse, për të kryuar një situatë de facto. Ndarja Mitrovicës është situatë de facto. Dhe në rast se skenari që unë mendoj, këtu jemi në fazën e presupozimit, dhe në rastin që do të ketë një reset marrëdhënish, pra një rikonfigurim marrëdhënieve globale SBA Rusi, pra Rusia të ulet si aktore për të diskutuar që është nxehta botërore globale, gjë që të cilën prej 2 dekadave ju përjashtua kjo mundësi Rusisë, nga administratat Bush, Clinton e Merat, atëherë do të kemi në rast se në Mitrovicë krijohet një situatë faktit kryer ndarje, do të jetë shumë e vështirë për të marrë me zgjidhjen optimale, që është pavarësia e plotë territoriale e Kosovës, apo me zgjidhjen e një situatë faktit kryer një Mitrovicë të ndarë, siç është e pamundur, do të jetë shumë e vështirë trajtimi i Krimes me Ukrainën. Pra, po luhet me lojën e faktit të kryer. Dhe kjo është jashtëzakonisht e rrezikshme dhe faktori shqiptar duhet shumë i vëmendshëm. Çfarë do të bëjë? Konkretisht faktori shqiptar. Pra, gjërat po ndryshojnë nëse faktori shqiptar Tirana duhet ushtroj presion të hapur tash për diplomatik kashi Serbisë. Kosova me çdo çmim duhet të qëndrojë e kujdesshme
pra nuk duhet jetë ajo shkaktare e prishjes së bisedimeve. Paralelisht, Kosova duhet nërmar hapat institucional, në shetër dhe nga bëje dhe shëba, për prishjen e mujt në Mitrovicë, me çdo çmim. Po jo, më shumë për këtë pjesën e lobimit dhe ndikimin në qendrat ku vërtet vendosen. Ndikimin e qendrat duhet jetë një, unë besoj dhe një tryezë mbarkëmtare, për të shtuar forcën lobuse të Shqipërisë, sidomos në SBA, duhet është emergjencë dhe nuk duhet humbur më kohë në asnjë segment të saj. Dhe këtu forca lobuse fillon që nga kryeministri deri tek njohja e qytetarit fundit që ka një akses diku në administrat për të paraqitur. Unë kam punuar dhe shërbyer në Shtetet Bashkuara dhe e di se si funksionon. Dhe them që është një emergjencë sot që nuk duhet neglizhuar në kohë. Unë nuk mendoj që do të ketë ndryshime në politikën e jashtme amerikane kashi Ballkanit, por sidoqoftë për sistemin që është SBA-ja, ku forcat lobuse janë prezente dhe nuk kanë kufizime, ne nuk duhet flenë gjumë. Faktori shqiptar, lobi shqiptar nuk duhet fle. Mbase pastaj dhe situata në Maqedoni, sepse aty kemi një situatë. Dhe aty kemi një situatë e cila është interesante. Unë mendoj patjetër është për të përshëndetur më në fund të paktën marrja vesh, sepse s'mund ta quajmë masë koalicion. Ai nuk është një koalicion, por është një deklaratë e përbashkët. Dhe ky është një element jashtëzakonisht i mirë dhe për të përshëndetur, dhe kemi përshëndetur edhe si Parti Demokratike, këtë mbritjen e një situatë të tillë. Shqiptarët, sidomos Maqedonisë, më ju kujtoj se kanë humbur në momente të shkuara për shkak të këtij mos rakordimi me njëri tjetrin, arritje shumë të mëdha që do të shkojnë në favor të interesit të shqiptarëve. Tirana dhe në raport me Maqedoninë dhe në rast se ka patur ndonjë efekt duhet të ndalë dhe nuk duhet të hiperbolizoj ndikimin e saj, sepse pash zotin Bushati i përpiqej gati ta shpallte atë marrëveshje si produkt i Tiranës. Në fakt, ajo marrëveshje ndodhi për një fakt konkret dhe historik. Dy bajlozët e mëdhej që mbanin hapur konfliktin në Maqedoni, shqiptarët e Maqedonisë, BDI-ja dhe PDSH-ja, pra Alia Meti dhe Mendu Thaçi, rivaliteti kashi tyre u zgjidh. Si u zgjidh? Alia Meti arriti të sfidoj dhe praktikisht Mendu Thaçi, PDSH-ja, u ka dhënë nga një parti me 10 deputet, a më shumë në korra të ndryshme, me një. Pra atë bitej e fitoj Alia Meti. Dhe unë besoj, për qëndrimi sot, mundësimi një deklarat për bashkët, qëndron pikërisht sepse në nërmjet dy bajlozve, njëri ka fituar në faktorin qytetar. Ky është element analize historik, nuk ka në një vlerë politike. Por në them, baza është kjo. Atëre, në këtë bazë të re, hajde të hartojmë qëndrimet. Unë kam një vretje, për natyrës kretë personale, në raport me deklaratën e pashe, lexova, mua nuk do më pëlqente që sigurisht përmendet, por nuk përmendet në pikat më prioritare. Unë mendoj që shqiptarët e Maqedonisë kashi çdo qeverie, çdo shteti, Maqedonia duhet të kenë dy kushte kryesore. Patjetër po, komponentin shtetformues, trajtimi shqiptarëve si një etni shtetformuese dhe e dyta kushti panegocueshëm, antarësimin e Maqedonisë në NATO. Është në interes kombëtar jetik të shqiptarëve antarësimi i Maqedonisë në NATO. Dhe faktori shqiptar duhet kushtëzoj çdo qeveri maqedonase me realizimin, me hapa konkret të realizimit të këtij procesi. Një Maqedoni jashtë NATO-s nuk është interesi shqiptarëve, dash me 20 deputet, dash me 30 deputet, dash me pjesën e qeverisë, dash pa pjesën e qeverisë. Kjo që në rast se shqiptarët kanë një moment për të ushtruar një lehtë presioni politik në Maqedoni, patjetër me statusin e shqiptarëve, por dhe antarësimin e Maqedonisë në NATO, sepse pa një Maqedoni në NATO nuk ka të ardhme për shqiptarët. A ka shanse ta ushtrojnë këtë presion pavarësisht joshjeve për të qenë brenda qeverisë? Shikoni, unë shpresoj ta shansin e kanë ta ushtrojnë. Marja pjesë apo jo në qeveri nuk është në vetvete një tabu për shqiptarët. Në rast se, pra, arrin dhe imponojnë çdo lloj qeverie. Këto dy element, pra shqiptarët etni shtetformuese dhe antarësim pa kushte i Maqedonisë në NATO, shqiptarët me çdo qeveri, me çdo konfiguracion janë fituar. Pa këto dy element, shqiptarët dhe sikur të kenë gjysmën e qeverisë Maqedonisë, janë do të jenë të humbur. Prandaj unë them këto dy prioritete nuk duhen ndarë nga aktiviteti politik i faktorit shqiptar në Maqedoni. Duke përshëndetur patjetër bashkëndimin që është një lajm jashtëzakonisht i mirë, duhet mbështetur. Ne si Partia Demokratike e kemi bërë dhe një qëndrim edhe sot në opozitë. Por sidomos dhe nesër në qeverisje do të kemi orientim strategjik, absolutisht nxitjen dhe komunikimin me çdo faktor shqiptar, kudo ku është, në bazë të këtij bashkëndimi. Shumë i rëndësishëm për situatat ku po kalon Ballkani, ku shqiptarve ju duhen dy elementë: bashkëndim me njëri tjetrin dhe vizione të qarta strategjike, kush janë miqtë dhe kush janë aleatët e vërtet. Zotë Çollaku, faleminderit që ishit me ne në studio. Ju faleminderit oni ju. Shkojmë në një hapësirë publicitare dhe kthehemi pas pak. Qëndroni me ne.